Kalaja e Durrësit, ose si që njëtë ndryshe kula veneciane, është një nga objektet më të njohura të qytetë portit dhe undërtua në shekullin e 15 mbi rënojat bizantine. Kula është e lartë rreth 9 metra, me një diametër të mjaftueshëm për t'i dhënë asaj kuptimin e një kule jo thjesht për vrojtim. Plazhet përreth Durrësit, afërsia me Tiranën, kanë ndihmuar gjithashtu që banorët e kryeqytetit të kenë shkëputjen perfekte gjatë fundjavës në më pak se një orë larg. Më poshtë ne do t'ju paraqesim disa prej plazheve ku mund të pushoni me miqt apo familjen tuaj. Plazhi i Gjirit të Lalzit, Kepi i Rodonit, Plazhi i Curilave, Shkëmbi i Kavajës, Mali i Robit, Karpen Spile dhe Plazhi i Generalit.